Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Të ndërruar shikues, Allahun e falënderojmë, paqja dhe bekimi qofshin me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Shpesh ndëgjojmë në muhabetet që bëhen në mesin e të rive, feja ka vdek, tani shkenca ka punën. Edhe kjo fjalë fatkeqësisht na vjen për njerëz që as fejnë e njohin, as shkencën e njohin. Se po të ishte shkencëtar të spikatun, sikur se Hopkinsi për shembull apo dikush tjetër, do të vinte ndoshta edhe interesant kjo punë dhe do të motivonte me i dhonë domethën vetes detyrë dhe obligim për me bisedu dhe me debatu me ata që e kanë këtë teori. Mirë po, kjo fjalë nuk është e re, është thonë para 100 kusur viteve, 200 viteve, se feja ka vdek tani e ka radhën shkenca dhe janë mundu që ata ta skajsojnë dhe eliminojnë feja nga jeta e përditshme e njerëzve me tentativën e dominimit të shkencës apo dukurive materialiste si filozofi, si shkollë, kështu më radhë. Andaj themelun edhe shtete. U bo bashkimi sovjetik në bazë të komunizmit, komunizmi i cili në bazë darwinizmit, teorisë dhe më thonë të materializmit, materializmi egzistencialist, e kështu më radhë. Mirë për tërë kjo nuk zgjati shumë, dhe më thonë maksimum 100 vjetë, për 100 vjetë ranë në ujë kjo teori edhe këtë dy njënja që deri në një kohë ishin detyruar të besojnë në ateizëm dhe mungesë të fesë dhe kinë se vetë shkenca i mbush boshllëqet dhe jep përgjigje problemeve, sot të bjerë këtë ajo nujë dhe të këthej njërëzit përsëri fesë dhe të promovojnë përsëri nevojën e madhe që ka njërzimi për fesë. Kjo ndodhë të gjithë, edhe në Perëndim me katolicizmin, edhe në Amerikë me protestantizmin, edhe në lindjen, domethënë slave me ortodoksizmin, gjithë këta i kthehen fesë. Normalisht që ndodhet edhe me botën islame, ku muslimanët i kthehen fesë. Këtë kjo tregon se feja nuk ka vdekje, feja është e gjallë dhe ndikimi i fesë në jetën e përgjithshme është e madhe, edhe pse ka tentativa dhe orvajtje të vazhdueshme për ta skajsuar fenë dhe për ta eliminuar fenë nga zhvillimet e jetës në përgjithësi. Bilëm mbrëm lezojsh ato thot njëri prej filozofëve që 60 vjet ka qenë ateist, në fund vjen konstatimin se nuk ka mundësi, do thot nuk ka mundësi të zhvillohet njëri në këtë formë, sidomos duke studiuar DNK-n dhe atë spiralën e DNK-s dhe formën e informatave që i përbën qelizat e DNK-s, s'ka mundësi kjo të jetë domethënë e rastishme, s'ka mundësi kjo të jetë e prodhuar domethënë pa ndonjë fuqi, pa një krijues i cili është shumë inteligjent edhe shumë i cili domethënë në mënyrë me një duri absolute e ka krijuar këtë gjë. Dhe për ta argumentuar këtë edhe konkretisht, i kthehemi asaj që ndodhi kohën e fundit tani në Japoni me këtë tsunamin e fundit që ndodhi në Japoni. Jemi dëshmitar na vetë vazhdimisht folet Japonia e zhvilluar shkencërisht, Japonia ka ecë përpara shkencërisht. Shikoni, interesant është Japonia edhe pse shkencërisht ka ecë përpara, nuk ka lënë fenë vetë edhe pse feja vetë është fe idhujtare. I beson domodin statujës. Mirë po përsëri ata kanë ecë përpara me shkencë. Por edhe në momentet që ata kishin një zhvillim të madh shkencor, bile prej gjërave interesante që përmendën ishte se ata kanë parapo domodin problemin e tsunamit dhe kanë bërë thotë mure 10 metra të gjata që nëse vin tsunami ato në mënyrë automatike me hidrolik të çojnë dhe të mbrojnë domodin qytetin dhe vetmanimin nga tsunami. Mirë po shkenca e tyre ishte e paaft për ta mbrojtur qytetin dhe vendin nga vendimi i Allahut që ndodhi me tsunamin i cili kaloi 10 metra dhe e zhyti këtë atë vend në ujë të detit dhe normalisht kur ndodhi kjo dhe na kemi pa në përshëm do thot incizime të kamerat private që kanë pasë më njëzit dhe kanë incizue se si në momentet ku kanë ndodhë tërmeti dhe tsunami ata gjithë teknologjinë e lanë dhe drejtun Zotit Dhulxhelal duke e lutë atë për shpëtim dhe të i kalim të këtyre situatave. Këtë këna të regonë se do thot ti eca dush me shkencë, zhvillohu sa dush me shkencë, mirë po përsërit momentet kritike, momentet matë vështira, e haron shkencën, e haron teknologjin, e haron zhvillimin njerëzor, edhe i drejtohet qiellit dhe Zotit dhe kërkon ndihmë dhe shpëtim prej tij. Edhe kjo, domethënë, ateisti më i madh fatkeqësisht e dëshmon një gjë të tillë, sikur se thonte një dietar musliman më herët, edhe ateisti më i madh do thotë nëse e mohon Zotin me gjuhën e tij, vetë veprimi i gjuhës e dëshmon Zotin, si se kjo gjuhë funksionon dhe vepron sipas asaj që ka caktuar Allahu Xhallahu si mënyrë e veprimit. Dhe për këtë shkak teoria ka vdek, feja tash e ka radhën shkenca, është teori pa vend, nuk qëndron dhe nuk është e realt edhe e vërtet dhe dëshmi teorike dhe ato praktike
janë dëshmitarë se pa fe sot nuk ka mundësi me pas kuptim jeta, e as me pas kuptim zhvillimi shkencor, e as me qenë i dobishëm kjo zhvillim shkencor për njerëzimin në përgjithësi. Andaj na lutim Allahun xhelal që të na çelë syt e zemrës dhe të ballit dhe të shohim gjërat si janë dhe të shohim të vërtetën të vërtetë ta ndjekim atë dhe të kotën dhe të largohemi prej saj dhe të mundohemi të jemi të qetë në debatimin e këtyre çështjeve me argumente dhe fakte, jo me emocione dhe ndjenje, sepse domthonë të vërteta shkencore duhet kemi nevojë për fakte, argumente, jo për emocione. Zoti na e dhash të mirën dhe na ruaj nga çdo e keqe. Zoti ju shpëlbof. Selamun alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.